Burimi, si të duket mënyra e të bërit fushat që janë duke zjedhur të gjitha palët, po konkretisht, po themi Partia Socialiste, Berisha dhe Enkeleda Libeaj. Frymarrje për Tiranën, slogani që bëri me dije Roland Beko vetëm pak minuta më përpara, po ta them tani nuk e di nëse e ke kuptuar. Kur më pas vetëm përpara thot Partia Socialiste, madje edhe me këngë, do ta marr mendimin për këngën, dhe Partia Demokratike që nesër në orën 12 në stadium çel fushatën. Mbjell pem, PS-ja në stadium Berisha, diçka më tek Pallati Sporteve Faria Hoti, në mos gaboj e kujtoj mirë atë që tha Enkeleda Libeaj më herët do të jenë ata. Datën 18, si të duken të gjithë palët? Shiko, kam qenë zgjënjur me PD-n e Berishës këtë ditë, që humbi shumë kohë, shumë energji, për të komentuar pemët e PS-s. Në një fushat, mos komento tjetërin. Në fushat, e dikton ti agendën të ndër. Jo, që një ranë në gratë, për mendimin tim, PD-ja Berishës. Do t'a korrigjoj nesër, sigurisht, po 2-3 ditë që nuk dëgjohet më këlliçi. Dëgjohet në PS-ja dhe kjo, si thua, ishte më e mirë studuar nga Partia Socialiste. Është punë natyrore zgjidhin pemë. Po që pak vëmendje nga transporti falas, do të më thuash. E, po transporti falas, ajo kaloi, sepse e krahasoj në Francë me Eric Zemmour. Eric Zemmour është pak si këlliçi. Sigurisht, ekstremi djathtë në Francë, po që një herë në Francë, fushat elektorale, shqipi me një sondaje, propozime, dhe pasaj ra. Ky është edhe këlliçi, do gjej si thua shpejt që gjokri në një propozimi radikal, po duhet ta mbash fushatën me të tjera. Plus që bën gabimin që fillon komentuan pemët, ajo pemë ishte, kujtohesh ai skeçi, 100 bataliona, kamiona, kujtohet, ishin ça budallike, ça jo me 3-4 orë, jo kështu, domethënë që shqiptarët se kuptuan fare punën e pemëve. Ishte komplet jashtë teme e pemëve. Mesoj se në stadium nesër Berisha do ta ndryshoj situatën. Do të rikuperoj, po thua. Duhet më agresiv. Pastaj fushata është e gjatë, është shumë e gjatë. Është shumë e gjatë. Deri në 14 maj është shumë e gjatë.